Qikjo Kosova e lamë me gjak, që ka ardhë deri tek liria dhe pavarësia, shoqënia kosovare nuk ta fal në rast se ti e len një ditë Kosovën rrezik ku vota e Duda Balës mundet me përcaktua me pas Kosova institucione ose jo. Kosova erdh në një momentum po. kur Duda Bale shitke moral, po. edhe ku Duda Bale dojke me ta hap pakon e Ahtisarit me kërkesa për çështjet e komunave. Nuk e kanë krejt qytetarët okay. mundësinë sikur unë, jo. me ardhë në studio televizive me shfaq idetë edhe pikëpamjet. Definitivisht. Po qytetari i Kosovës e ka pa që në një momentum nuk po reflektojnë ata që janë forca kohezive e shoqënisë kosovare që e kanë bo qitë shoqëni me mund, me djersë, me gjak edhe me sakrificë. Edhe erdh një ditë, kur Duda Bale bëjke hajgare me Kosovën, se na erdhëm për nivo 2, edhe ajo qitke kërkesa, do thot ankesa, reorganizim të komunave. Demokracia si nxirë. Po, veç demokracia tani vjen një proces zgjedhor qështu.